atëherë ishte shumë e angazhuar për t'i ndihmuar të varfërit. Seksioni i arteve i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës në mjediset e këtij institucioni ka mbajtur tryezën muzikologjike me temë Kompozitorët tanë për nënën Shën Terezë Bojaxhiu. Don Lush Gjergji në këtë tryezë shpalosi prirjet artistike të Shën Terezës. Ganxhia dhe Agja kanë kënduar kompozimin tim të parë, thot Lorenz Antoni. Atëherë unë isha gjimnazist. Kompozimi quhej Në breg të liçenit, sipas tekstit të Hil Mosit. Ishte kjo një akademi organizuar me 25 mars të vitit 1928 për qëllime humanitare, pikërisht për të varfër. Shfaqja dhe programet e tilla kishim shpesh, së paku një herë në muaj. Ganxhia vinte rregullisht në prova, ishte e para dhe shumë e përpikt dhe shumë e gëzuar, kujton Lorenz Antoni. Ai pastaj vënë në pah edhe këtë fakt, talentin muzikor dhe zërin e bukur të saj. Gonxha këndonte jashtëzakonisht bukur, ishte soprana, ndërsa Agja këndonte alt. Gonxhën e ka mësuar që t'i binte mandolinës. Ajo këtë e mësoi mjaft shpejt dhe mirë. Kishte me të vërtet talent për muzikë. Gjithnjë ka marrë pjesë aktive në shoqatën e rinisë katolike, shumë herë ka recituar, kënduar, ka marrë pjesë në shfaqje të ndryshme. Në këtë tryezë muzikologjike, akademik Zeqiria Ballata komentoi këngët korale për Shën Terezën. Siç e përmenda, tri këngët e përshpejtshme kushtuar nënës Terezë janë nga poet kosovar, janë për kor të përzier, me vazhje të qarta, domethënëse e para për i tyre është në tekstin në Mark Lekajt, me fjalet bota lartë të shmon, bota të adhuron, ti e fryti përëndis, ti e ndim e varfëris, ti e paqe mirësis, i e simboli urtësis, ti e yll i lumëtëris, ti e nder e shqiptaris, ti e nën e mbarë e njerëzis. Shumë vepra të kompozuara dhe pas përmbylljes së jetës së saj shtetërore në shtator të vitit 1997, por edhe më pas duke kulmuar me paraqitjen e 3 shtatorit të vitit 2016 me rastin e shëntërimit të nënës Terezë me veprën Valsi Hyjnor, e kompozuar nga Genc Tukiqi, bazuar në një motiv nga vepra për kor e Lorenz Antonit dhe me tekst të vet nënës Terezë. Vargu i kompozitorëve të cilët shkruan për nënën e shenjtë është i gjatë, nga Lorenz Antoni, Bahrim Ulliçi, Mendi Mengjiçi, Gjon Xhevelekaj, Rauf Dhomi, Esad Rizvanolli, Zeqiria Ballata, Valton Beqiri, Akil Koci e të tjerë. Në vazhdon e kësaj, këngët solo, romancat, me shoqërim të pianos, paraqiten një pjesë të veçantë të krijimtarisë muzikore të autorëve tanë. Thjeshtësia formale dhe mundësia e jetësimit të tyre interpretues kanë nxit autorët tanë të shkruajnë romanca, të cilat tani më janë pjesë e repertuarit muzikor solistik. Përveç kryesve muzikor, kryesit e letërsisë, të artit pamor dhe të filmit, kanë dhënë kontributin e tyre në fusha të ndryshme artistike për të paraqitur figurën madhështore të nënës Shën Terezë. Duke u bazuar në të dhënat e shikuara nga literatura jonë muzikore, shumë kompozitorë të gjitha treva shqiptare, si në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, kompozuan shumë vepra të gjinive të ndryshme muzikore, si që janë Lorenz Antoni, Vincent Gjini, Akil Koci, Zeqiria Ballata, Rauf Dhomi, Gjon Xhevelekaj, Gjergj Kaçinari, Sevime Gjinali, Pranvera Badivuku, Bernardina Mjeda, Selim Ballata, Mendi Mengjiçi e shumë kompozitorë të tjerë. Këto këngë korale pionierë është kushtuar në nënës Shën Terezë, që gjithse janë 12, janë analizuar më shkurtimisht, janë këngë 2 zëshe dhe 3 zëshe. Të gjitha këto këngë korale janë të kompozuara gjatë vitit 1980, në një 80 vjetor të lindjes së nënës Shën Terezë, pos njerës që është kompozuar në vitin 2015. Me temën të korrat e kompozitorëve tanë për Shën Terezën u prezantua Reze Kryeziu Breznica. Shkruar e përfolur me mira herë që gjëja vetme që donte nëna Terezë ishte të takonte dhe të kuptonte nevojat e të tjerëve. Dhe kështu ajo vendosi që jetën e saj t'i dedikoj njerëzve më në nevojë,
për 45 vite atyre në Indi. E rrethuar me sakrifica, ajo arriti të njëjtë si misionare e mirësisë dhe dashurisë, duke u angazhuar edhe në ngritjen e shoqërisë. Problem kyç në mbar botën edhe në ditët e sotme. Ky angazhim më së miri u manifestua tek roli dhe pozita e gruas, fillimisht në trojës shqiptare, paraqitja publike e gruas në manifestime kulturore. E më vonë në mbar botën, ku një numër i tyre u përkushtuan edhe duke u bërë misionare të dashurisë, si trashëgimtare të denja të saj. Ata të cilët nuk ndoqën rrugën për të bërë misionar, zgjodhen rrugën e frymëzimit nga emri dhe vetë jeta e saj. Këtë frymëzim mund ta gjejmë lehtë në veprat e shumë poetëve, piktorëve e kompozitorëve në mbar botën. E sa i përket Kosovës, e cila me mburje identifikohet me anë të figurës së saj, e rëndësishme të përmendet është se këtë vit u shenjtrua katedrala e Prishtinës e emëruar katedrala Shën Terezë. Duke qenë njëra nga pjesëtarët e komunitetit muzikor në Kosovë, kam evidentuar që një numër jo i vogël veprash muzikore janë kushtuar nobelistës tonë. Nëna Terezë frymëzoi kompozitorët shqiptar për të krijuar kompozimet e tyre me motive nga jeta dhe puna e saj e madhe njerëzore, e cila nuk kursente asgjë në ndihmës të varfërve e skamnorëve në botë. Këta krijues kompozuan vepra muzikore vokale si këngë të thjeshta për fëmijë të rinj me dhe pa përcjellje instrumentale, vepra korale a kapela dhe me përcjellje të pianos ose ansambël orkestral e gjerë të veprat më pretencioze si kantat apo oratorio. Kjo tryezë u organizua në nderim të shëntërimit dhe emërtimit të katedralës në Prishtinë, Katedralja Shën Terezë.